Demokristianët i kanë hapur rrugën bashkimit të një parti të vetme, duke krijuar Unionin Demokristian Shqiptar. Ndonë se një pjesë është në opozit dhe pjesa tjetër në mazhorancë, kjo nuk ka penguar partinë demokristiane, Kristian Demokratët, Lidhjen Demokristiane dhe Aleancën Demokristiane të unifikojnë faktorët për të përfaqësuar në një formacion të vetëm politik. Unioni Demokristian do të udhëhiqet nga kreju ADK-s Zev Bushati. Bashkohen në rrasë parë për interesat e vëndit, të dheut, të popullit, dhe njëkosisht do t'jenë, si që kanë qënë edhe vite më parë, një forcë politike që do t'japi tonin e saj në jetën politike të vëndit tonë, në të gjitha zhvillimet ekonomike dhe sociale të këti vëndit. Është një shej, një nisje, e rëndësishme për ne si drejtuesa të këtyre partive politike, për t'i hapë rrugë një epoke që gjykojmë që do tjetë me e mirë për demokristianët shqiptar, për përfasimin ton politik në të ardhmen. Ndërkohë në ditët në vijim pritet dhe themelimi i Senatit Demokristian, që shënon pikën më të lartë të përfaqësimit të kësaj alternative, jo vetëm me përfaqësues nga politika, por dhe fushat e tjera me intelektual dhe përfaqësues të diasporës.